Ne kemi ajo që neve si Parti Demokratike dhe grupi i opozitës reale, parlamentare, kemi bërë të ditur apo kemi publikuar faktin që neve nuk do lejojmë një zhvillim normal, qoftë të komisioneve të përhershme parlamentare, qoftë të komisioneve ad hoc, si që është rasti i Komisionit të Reformës Zgjedhore, që në fakt për në momentin që në të cilin ne ndodhemi, dhe pas një sër deklaratash, sugjerimesh, rezolutash nga ana e Parlamentit Evropian dhe Komunitetit Ndërkombëtar, pra ky komision merr një rëndësi shumë të madhe në situatën në të cilën ne ndodhemi. Pra neve nuk kemi lejuar zhvillimin normal, të zhvillosh online me një grup deputetës që nuk përfaqësojnë pjesën më të madhe të opozitës, do të thotë që aty kemi pasur vetëm pozitë, nuk ka pasur opozitë, sepse opozita reale është jashtë i komisionit duke kërkuar përfaqësimin më në bazë të dy kritereve, që janë dy kritere të vendosura dhe të praktikuara për 20 vite tashmë dhe nuk është shkelur asnjëherë ky lloj konsensusi midis palëve në politikë. E para është për gjithë përfaqësimi, pra të gjitha partit politike parlamentare janë të përfaqësuara në këtë komision, janë pjesë përbërëse, ndarë pra gjysëm majorancë, nëntë antarë i përkasim deputetve që janë pjesë e koalicionit nëse do jetë koalicionit në majorancë, në këtë rast partisë socialiste, dhe nëntë antarë i përkasim opozitës. Opozita prej disa muajsh ka bërë një kërkes duke arsyetuar që komisioni ka dështuar, është mbledhur, është zgjatur 3 herë mandati dhe ka dështuar, bazuar edhe në rekomandimet e OSBE Odirit, në raportin final mbas zgjedhjeve vendore të 14 majit, bazuar edhe në raportin e progresit të Komisionit Evropian, vendosi pra që ta ndryshonte përbërjen. Sepse dy bashkëkryetarët në mënyrë të qëllimshme, Ali Beaj dhe Gjiknuri, e dështuan këtë komision. Nuk u mblodhën asnjëherë dhe në momentin që Partia Demokratike, pra opozita, vendosi që të ndryshonte përbërjen, vendosi që të ishte pjesë përbërëse dhe angazhuar për një reformë elektorale reale, ku rekomandimet e OSBE Odirit për tre raporteve finale të tre zgjedhjeve të fundit të gjenin zbatim, me një herë u zgjuan nga gjumi ato që kishin fjetur për 2 vjet. Gjiknuria ka pra Basha u zgjuan nga gjumi letargjik, vetëm kur ne kërkuam, pra 27 deputet e ripërsëritur si kërkes, pra jo më larg se dje, 27 deputet të opozitës kërkuan ndryshimin. Atëherë si mund të jenë 4 deputet të një grupi që nuk përfaqëson opozitën, pra grupi Ali Basha? Ali Beaj tha se të gjitha partitë përfaqësohen në këtë komision. Jo, jo, dhe parimi i dytë, pra parimi i parë është gjithë përfshirja, parimi i dytë i praktikuar në 20 vitet e fundit, i pashkelur asnjëherë qoftë nga majoranca e atërshme apo majoranca deri në vitet e fundit, është proporcionaliteti. Bashkëkryetari nuk i takon një grupi që nuk përfaqëson opozitën, po përfaqëson vetëm 7 deputet. 7-7 bëjnë 42 me matematikën e Ali Bashës. Ligjërisht e përfaqësojnë, thonë ata. Kush është ligjërisht? Kush e përcakton? Gjykata na njeh ne. Mfal, jo. Gjykatë, kryetari i Partisë Demokratike i njeh Lulzim Basha. Ka lidhje kjo, mfal, është grupi parlamentar, po jo për tashti. Tani ti sqarojmë ca gjëra që për të mos dezinformuar. Pra, 47 të opozitës, pas kanë atje vetëm një antar, dhe 7 deputet që s'janë as opozit, po janë pengje që kishë përdore në herë pes herë, si që po kishë përdore në rastin aktual, qenë kanë të përfshirë me 4 deputet, që matematike është kjo? Vetëm me matematikën e Lulbashës ndodhë kjo dhe të Edi Ramës, bazuar në marveshjet e tyre okulte. Këto që po bëhen sot kanë filluar prej kohë, me takimet e fsheta Rama Basha dikur, në rezortet qeveritare të jugut dhe ka vazhduar pastaj me takimet në Tiranë me Ballën, se tani as nuk dënjon ta takojmë, e kupton? Dhe është pjesë e një plani për të dëmtuar, për ta vdekur dhe këtë reformë elektorale që është esenciale për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Esenciale, po nuk po e lejoni që të zhvillohet. Nuk lejojmë në një farsë. Jo.
Nuk, si nuk kemi për ta lejuar një farë. Sa ata do të mbiren online, ata miratuan sot ne kemi, kalendarin e punimeve. Ne kemi, 20 janar, 25 kushës, mars. Në mars më lejo të të kujtoj. Nuk ka rëndësi. Nëse neve e para kemi kërkuar që të ndryshohen, që të ndryshohet përbërja. Pse? Sepse aty ka ende emra të ish kolegeve që nuk janë më fare deputete dhe që janë me firmat e 47 deputetve, kanë kërkuar bashkëkryetar të jetë Enkeleda Alibeaj dhe në përbërje të grupit të përfaqësuesve të opozitës të jetë Durata Çupi, Ervin Saljani, Lindita Metaliaj, Dashnor Sula, Tomo Realizoti dhe sigurisht të ketë përfaqësim edhe nga grupet, nga grupimet e tjera të Alibashës apo ka edhe përfaqësim Petrit Vasili të deputetëve të pavarur, në këtë rast, Fatmir Mediu nga Alianca për ndryshim, pra ja, kemi gjithë përfshirje edhe ne në propozimin tonë. Por, kemi proporcionalitet, sepse 27 deputetët e opozitës përfaqësojnë 7.75% të gjithë deputetëve të opozitës. Më falë, propozimin tuaj bashkëkryetari kërkohet apo? Pa tjetër, pra Enkeleda Alibeaj. Të hiqet Enkeleda Alibeaj dhe të zëvendësohet me Oer Bylybashin. Pra Oer Bylybashi bashkëkryetar dhe antar kemi propozuar ato që unë sapo përmenda, Durata Çupi, Tomo Realizoti e kështu me radhë. Pranohet të ndryshohet përbërja, por jo bashkëkryetari. Ju do të pranonit? Fal, pse kush e përcakton, pranohet apo nuk pranohet? Opozita, po ju kujt ja keni dërguar këtë propozim? Ja kemi bërë, kemi dërguar për herë të dytë një letër Lindita Nikolës, sekretare e kuvendit. Atëherë, le të kthehemi pas në histori. Ligji që ende është praktik, pra funksionon, ligji i ligji i zgjedhjeve, është propozuar nga Edi Rama në kohën që ai ishte opozit dhe u pranua ashtu sikur se e dorëzoi Edi Rama nga majoranca e asaj kohe. Kjo do të thotë konsensus. Kjo do të thotë palët ulen dhe arrin një konsensus. Janë bërë propozime në mënyrë të vijueshme. Mbani mend kur Edi Rama thoshte të shtyhen zgjedhjet sepse duhen certifikatat, janë shtyrë zgjedhje për një certifikat që kërkonte Edi Rama. Ky është konsensus. Kjo është rirje dore dhe ulje dhe arritje në një konsensus të të gjitha palëve në politikë. Kujtoj këtu që nga 2017-a e deri më sot, majoranca e ka ndryshuar disa herë bashkëkryetarin. S'kemi bërë objeksionen. Ka qenë më parë Indieri Fino, pastaj është zëvendësuar me Bledi Çuçin, pastaj është zëvendësuar me Blendi Klosin, tani është Damian Gjiknuri. Damian Gjiknuri është i akuzuar nga ana Partisë Demokratike, pjesë e dosjes 184, e kemi akuzuar për krim elektoral, për vjedhje të votave, dhunim të votave, e me gjitha të është vetë Edi Rama që ka, që ka caktuar në krye. Është partia pra që e ka zgjedhur. Pikërisht, jo, është grupi parlamentar, më vjen keq, është grupi parlamentar, jo partia, nuk ngatrohet partia. Po jo, këtë konsensus se mos duhet ta gjeni mirë me sinë, pastaj me majorancën. Motele, kudo mund të, tek ajo shoqata vetë mund të caktoj këdo. Po jo, socialistët thonë ne nuk përcaktojmë bashkëkryetarin. Pikërisht pra, po pra. 47 deputet të opozitës ulen dhe caktojnë. Kush i përfaqësojnë ato? Sepse 47 deputet përfaqësojnë më shumë se 500.000 votues dhe këto 500.000 votues duhet të jenë të përfaqësuar në mënyrë proporcionale. Atëherë këtë konsensus në komisionin e reformës zgjedhore, sepse mbi 500.000 votues nuk mund të përfaqësohen me ato që nuk kanë as 10.000 apo 20.000 votues. Ashtu apo jo? Ju kuptoj. Proporcionalisht. Po, drejt, ajo që ne dhe nuk mundet në asnjë rast nuk mundet Edi Rama, Damian Gjiknuri, kushdo qoftë, të përcaktoj se kush është përbërja. Edhe njerë, 27 deputet duhet tjenë të përfaqësuar proporcionalisht. Kemi dërguar një shkres dhe për ta përsëritur dhe një herë pasi u rëzua në mbledhjen e 12 a 13 shtatorit 2023, për herë të parë ndodhë kjo, që opozita dërgon një propozim, hidhet në vot dhe rëzohet nga majoranca. Nuk ka ndodhur kur, për herë të parë. Dhe mbasi ishte, kishte dështuar për një vit e gjysëm me radhë,
Ky komision qëllimshëm nga dy bashkëkryetarët, duke kanë mbledhur asnjëherë, u krijua para një viti e gjysmë, është bërë vetëm një mbledhje, si kjo e sotme, është bërë vetëm një mbledhje, hapse. U shty 6 muaj të tjerë afati, është bërë vetëm një mbledhje, po ashtu, hapse për 6 mujorin e dytë. U shty një 6 mujor tjetër, 0 mbledhje, 0 konsultime, 0 propozime. Pra, qëllimshëm e kanë dështuar sepse nuk donin që të bëheshin ndryshimet të duhura si pas bazuar edhe në rekomandimet e OSB e Odirit, të zgjedhjeve të raportit të zgjedhjeve të kaluara. Pse? Sepse donin që në 14 maj në zgjedhjet e fundit Edi Rama të mos futej me kod të ndryshuar. Edi Rama të vazhdonte të viste zgjedhjet, jo të fitonte. Dhe këtu për e ndimon, për fat të kesh, edhe pengu i ti Luzi Basha. Ajo që neve kërkoj dhe nuk heqim dorën nga kjo, është bashkëkryetari, sepse kemi një mekanizm i cili përcakton gjithë përfshirjen, mekanizmi i vetos. Se dëgjova sot Damian Gjiknuri. Që tha nuk do të vendos kur veto. Jo, Damian Gjiknuri tha, që është vetoja, tha. Unë se vendosa veto, po e them qarta. Po shkoj dy fjalime për para. Tha, është mekanizm blokimi, po pra po, është mekanizm blokimi. Mekanizëm blokimi për të penguar propozimet e qëllimshme nga ana majorancës për të legjitimuar vjedhjet e zgjedhjeve të ardhshme. Dhe është një mekanizëm i cili me anë të vetos, mëtej, mund të kalohet në konsultime gjithëpërfshirëse, proporcionale, të gjitha forcave politike për të arritur në një kod zgjedhor të amenduar, bazuar mbi propozimet dhe sugjerimet e gjithë forcave politike. Po pse paraqyqoni pa ndodhur ende? Se dhe Ali Bej mund mos e vendos kur veto. Po pse se ka bërë pra? Mund mos e vendos veto ndonjëherë. Ola, ja dha mundësinë, e mandatuam ne Enkeled Ali Bejin. Ja kemi dhënë këtë mundësi. E kemi pritur një vit e gjysmë gati 2 vjet. Po fjeti gjumë. Nuk bëri asgjë. Atëherë nuk e ka më besimin tonë Enkeled Ali Bejin. Nuk mund ta ketë, sepse ka dështuar. Zgjedhjet e fundit u vodhën, u dhunuan dhe këtu po bazohem në raportin e OSBE Odirit, i cili qartazi përsëritur dhe në deklaratën e fundit të drejtorit përgjithshëm të OSBE Odirit, i cili rrjeshtoi problemet që kemi denoncuar ne si Parti Demokratike, nga Selia apo nëpërmjet kallëzimeve, qoftë institucionalisht apo edhe duke i denoncuar publikisht, përsëri OSBE Odiri ka rrjeshtuar problematikën, keq përdorimi burimeve publike, blerja votës, sigurimi sekretit votës, sepse zgjedhjet ishin sekrete, nuk ishin direkte, ishin të dhunuara, nuk ishin as të drejtë për drejta, mbrojtja e lirisë së medias dhe jo politizimi i administratës publike. Dhe Gjiknuri tha, ky komision do të bazohet në rekomandimet e OSBE-s. Çka ka për deri tani pra ky komision? Se ja dham besimin, Enkeled Ali Bejaj dhe përbërje që ishe më përpara. Fjetën gjumë dhe nuk bënë asë gjë. Qëllimshëm nuk umblodhën, nuk dërguan propozime, nuk e amenduan dhe ne u futëm në zgjedhjet e kaluara, me këtë pa marë masat e duhura, për të ndaluar, apo për të penguar dherë diku vjedhjen dhe dhunimin e votës, për të ruajtur sekretin e votës. A, tani që ne jemi të vendosur, sepse tani jemi bashkë, më përpara ishim pjesë, e dim për shkake dhe të problemeve të brëndë. Por tani që neve jemi bashkë, dhe më bashkë se kur të vendosu për të pasur një reformë reale, po, e për sëris, grupi parlamentar i Partiz Demokratike, deputetët e opozitës, pjesa më e madhe e deputetëve të opozitës, është e vendosu për të pasur një reformë reale, në mënyrë që të siguroj zbatimin e rekomandimeve të OSBE Odirit për të rikthyer zgjedhjet e lira dhe të ndershme të cilat mund të përcaktojnë, do të përcaktojnë dhe rotacionin e qeverisë. Edi Rama nuk do zgjedhjet lira. Të gjitha zgjedhjet në pas 2013-ës, kur Edi Rama ka ardhur në pushtet, kanë qenë të dhunuara, kanë qenë të vjetura, dhe këto e shef të raportet e një pasnjëshme të OSBE Odirit. Edhe në deklaratën e fundit, drejtori i OSBE Odirit kishte përcaktuar vetëm një minimum rekomandimesh, jo prioritare janë zbatuar, të tjera tjo. Dhe ajo që para se të kalonit e pyetja juaj, rekomandimet prioritare të OSBE Odirit në raportin e fundit, bërtasin. Qa thonë rekomandimet? Nuk thonë më,
hajde të ndryshojmë legislacione, të marim masa. Jo, autoritetet lizbatuese të marim masa për të siguruar që krimi elektoral, pra blerja votës, dhunimi votës, të dënohen, të ndëshkohen. Pra, e pas kemi një bazë ligjore, po nuk e keni vënë. Organet lizbatuese janë bërë palë me majorancën dhe nuk kanë bërë punën e tyre. Dhe po ashtu, të gjithë, rekomandimi dytë thotë që organet lizbatuese të sigurojnë sekretin e votës. Patronazhistët janë të përmëndur. Administrata, burimet financiare, kështë përdorimi i burimeve financiare dhe të administratës publike. Raporti ose bëja odirit, të zbatohet, të kthehet në plan real pune, jo ai plani që na bën ata të dy bashkëkryetarë, që në fakt online sigurisht, dy bashkëkryetarë, po që në fakt janë një kryetar, sepse Sheldi Rama ai që i drejton. Ju bëj një pyetje, zonja Vokshi, të gjithë ju flisni për rëndësinë e kësaj reforme. Nga kjo studio dje live ju ka ardhur një kërkesë për bashkëpunim. Nga një kolegi juaj i cili njihet si mbështetës i Bashës, si nën kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare, ai tha, të lëmë më njan. Kush e bën zyrtare ola një parti? Ai thotë ligji, ai thotë gjykata. Gjykata një si kryetar partie Lulzim Bashën. Jo, nuk është ashtu. Tha, e përsëriti dhe e përsëriti historisë e pyeta. Cili, për cilin koleg po flisni? Për zotin Çollakun po flas. Atëherë, kush është vendimi i fundit i gjykatës? A është vendimi i gjykatës lart që rrëzoi vendimin e apelit? Dhe gjykata lart e duke rrëzuar vendimin e apelit, lën në fuqi vendimin e zhukrit. Pra kjo është partia zyrtare, që t'i sqarojmë gjithë ata që na ndjekin. Partia zyrtare është bazuar në vendimin tani që ne flasim, pa u zhbër ai, pa u hedhur poshtë ai, pa u rigjikuar në apel, sikurse ka marrë vendim gjykata, tani për tani kemi një vendim në fuqi, dhe është vendimi i gjyqtarit zhukri, që një kuvendin e 11 vjetorit dhe të gjitha vendimet që shkarkon Lulzim Bashën. Dhe që një komisionin e rithemelimit që bëri reorganizimin e zgjedhjeve. Kjo është partia zyrtare. Dhe në fund të ditës një parti zyrtare përbëhet nga antarët. Ku janë 90% antarëve? Janë të partia demokratike e vërtet. Jo ajo e moteleve, hoteleve dhe interesave të Lulzim Bashës. Marveshjeve okulte Basha Rama. Jo, nuk është aty. Sepse këto marveshje okulte kanë dëmtuar deri më sot të opozitën. Këto marveshje okulte po shuajnë, po duan të shuajnë opozitarizmin. Këto marveshje okulte kanë bërë që sot në mënyrë antikushtetuese dhe antiligjore liderin e opozitës ne ta kemi në arrest shtëpiak, të izoluar dhe duke mos pasur komunikim përveçse me familjarët e tij, bazohen në këto marrëveshje. Edhe me mbështetjen se i drejtohet edhe mbështetësve nga dritarja ose balkoni i shtëpisë. Po. Po, okay. Do flasim pastaj për këtë, ta përfundoj pyetjen. Patjetër që po i pengon zoti komunikimin me vendim. A ka ndodhur ndonjëherë që të pengohet një deputet nëse nuk ka vendim të formës të prerë? E ke të shkruar qartazi, një deputet nuk mund të arrestohet në cilën do shpije apo nuk mund të arrestohet nëse nuk ka një vendim të prerë të gjykatës. Pik. Do të flasim pastaj për zotin Berisha, më lejoni shkelje të drejtave të sjell në vëmendje edhe një herë propozimin. Zoti Sali Berisha. Më lejoni të sjell edhe një herë në vëmendjen tuaj dhe të teleshikuesve propozimin e zotit Çollaku. Ai tha, duke qenë se kjo reformë është e rëndësishme për të gjithë ne, do të kërkoja nga ju, pra që jeni shumica e deputetëve demokratë të Bërë Bashkë, të lini më njanë për një çast të kaluarën, të bëhemi bashkë për të hartuar një draft i cili të mund të diskutohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Nëse i arrim kësaj, tha, premtojmë që nuk do të ketë asnjë veto apo diçka të ngjashme në punimet e këtij komisioni. Ne mërë të kujtë fletë, Krishtin Çollaku? Se ne mërë të opozitës ka folur. Zoti Çollaku është kolegu juaj, është deputet demokrat. Po një deputet. Patjetër, le të vijë të vijë antar. Hodhi një propozim, ai ushtriu dorën e bashkëpunimit. Po, ja ku janë 47 deputet. 47, unë këto do ndjek. 47, vullnetin e 47 deputetve që përfaqësojnë mbi 500.000 votues. Ky është vullneti, ky është interesi. Unë do ndjek interesin e atyre që mua më kanë votuar. Zoti Çollaku, let vi, është i mirë se ardhur, me përbërjen e re të komisionit, ulemi, s'kemi asgjë me zotin Çollaku. Let vi, ti pjesë bilës, se i takon dhe atyre një antar. Qose ata vendosin, është zoti Çollaku, është
pjesë e komisionit. Po jo, pa, është pjesë e Alibashës pra. Jo, jo. Është pjesë e asaj opozite përfaqësuese të asaj opozite që do të emëroj Edi Rama. Ai nuk është përfaqësuesi i opozitës. Sepse 47 ndjen keq, janë më shumë se 7, apo jo? E kuptoj, po pse mos bëni bashkë për të hartuar një draft? Patjetër më le të vim. Një draft të përbashkët. Kush harton këtë draftin? Të gjithë ju pra, jeni po bashkë të hartoni këtë draft, po jetë një draft. Këto neve kemi mandatuar disa deputet, 7 deputet plus përfaqësuesit e partive të tjera, dhe këta i kemi mandatuar dhe në mbledhje madje kemi folur. Madje kemi folur, po të lutem se unë nuk bazohem te Krishnik Shollaku kur un kam 47, jo, lutem. Jo, kuptoj, po. Tani un kush në bumerang tha dhe po fiton prapë po, drama në fund. Po tani lutem sa i flet ne të lutem. Okay. Do flasim në emër të Shollakut apo në emër të 47 deputetëve? Jo, unë jam në vëmendje propozimin e tij si një deputet demokrat. Atëherë, edhe një herë pyetja ime është 47. A janë shumë fishi i shtatës? Pra, kujt i takon të shkoj ku? Jemi të hapur neve, shumë të hapur, që këto përfaqësues që ne kemi caktuar, edhe në mbledhjet e grupit të deputetëve të opozitës, është vendosur që të gjitha piketa, të gjitha propozimet, ky grupi këtu, të ulet dhe t'i kthej në një platformë, e cila janë hedhur disa propozime, ka disa shtylla, sikur se ka bërë me dije edhe kryetari i grupit parlamentar, Zoti Bardhi, i kemi shtyllat kryesore. Tani, në momentin që kalohet në seancë plenare, ne jemi të gatshëm të ulemi. Të gatshëm të ulemi. Po jo, nuk jemi të gatshëm në një farsë reform. Jo. Jo ato që vendosin në rezortet e jugut Rama Basha. Jo, sepse ne kemi denoncuar. Ata do mblidhen. Sot miratuan punimet e kalendarit. Ne kemi bërë dhe një e ka për detyrim tani Lindita Nikolla ta kalojnë seancën edhe këtë propozim. Se nuk mund të mbajmë peng opozitën. Seancat nuk e vendos majoranca. Nuk zhvillohen seancat. Ju nuk i lejoni seancat të zhvillohen. Nuk e të lutim tash. Nëse ka vullnet për një reform reale, atëherë kalon. Në seancën e arshme kalon ky propozim, ulen të gjitha palët me mekanizmat e vendosur në bazë rregullore së miratuar, në bazë të një kalendari me komisionin me përbërjen e re nga opozita, patjetër më jemi të hapur dhe në cilin do rast, në cilën do krizë është majoranca e një vendi e cila i shtrin dorën gjithmonë minorancës për të arritur konsensus. Në rast se kjo nuk ndodh. Ti kthehem në 2008-ën, 2012-ën, në gjitha zgjedhjet kur majorancë ka qenë Partia Demokratike, jemi ulur, kemi folur, kemi pranuar çfarë ka propozuar opozita, s'kemi ndërhyr kur në përbërje, kur hera parë që ndërhyn Edi Rama. Se Edi Rama kërkon që të legjitimoj dhunimin dhe zgjedhjet e dhunimin dhe zgjedhjet e arshme. Këtë ka ai për synim. E kuptoj. Prandaj po mban peng edhe logon e partisë sepse nuk do kundërshtar politik. Prandaj edhe nuk na dha të drejtën ne si forcë politike. Me vendime antikushtetuese që ne të përfaqësoheshim si forcë politike me logo, me sigull, me financa e kështu me radhë, sepse nuk do kundërshtar. Ajo që neve i themi është, ok, hajde. Ti thua që ti fiton zgjedhjet, hajde jemi kushtet barabarta. Këtë kërkojmë neve. Zgjedhjet të jenë të lira të ndershme, le t'ja lëmë aty, le të humbim, po le të humbim nga vota. Këto i themi Ramës. E qartë, të humbim nga vota. Jo me këto mekanizma për jashtus, që ti vë para prakisht. Ne duam time të barabarta të tavolinë, sikur se ka ndodhur dhe praktika, 20 viteve të fundit e shkelur për herë të parë nga Edi Rama, sepse Edi Rama kërkon që ti eliminoj kundërshtarët para prakisht, ndaj po e izdolon Sali Berishën. Një lider opozite e arrestuar pa akuz, s'ka akuz, dhe mban të arrestuar apeli e rëzoj, e lanë arrest shtëpia. Antikushtetuse, e përsëris dhe një herë, e ka shumë të qartë kushtetuta, e ka shumë të qartë legislacioni, vetëm në një vendim të formës së prerë nga një gjykat, një deputet i veshur me imunitet mund të mbahet në arrest. Rrezikon mandatin Sali Berisha nuk ka vendim, ka vendim të formës prerë për Sali Berishën, nuk ka. Atëherë si mohon ti të gjithë qytetarëve që përfaqësohen nga Sali Berisha, ti i mohon të drejtën e përfaqësimit, po kush jeni ju që e bëni këtë? Kur kushtetuta vendos ndryshe? Po këtë kanë vendosur gjykatat.
është antikushtetuese, po e përsëris, sepse gjykatat janë të kontrolluara politikisht. Çfarë rrezikon Sali Berisha me këto vendime në gjykimin tuaj? Do vazhdojmë, edhe në formë institucionale, do vazhdojmë me protesta, ne do e gjejmë, do vazhdojmë të drejtën. Po si mund të hiqet mandati? Si do ja heqin mandatin? Ajo është dëshira më e madhe e Edi Ramës për të hequr mandatin Sali Berishës duke menduar se po e izolon. Po edhe ato kushtetuta e ka zgjedhur. Sepse thot nëse mungon 6 muaj, pa arsye. Si që ndodhi me Ahmet, ajna për ju është mandatin? Jo, jo. Mandati 6 muaj mungoj, po mungoj. Iku Ahmetaj. Me arsye si ishte në parlament. Iku Ahmetaj dhe nuk mund krahasosh njëri me tjetrin, si vjen keq. Njëri është këtu në Shqipëri, as ka iku. Por mungesën në seanca vetëm ky është krahasimi. Sepse një njeri mbahet i arrestuar, qoftë edhe në arrest shtëpie, e para kur ka rrezik që mund të ikë. A ikën Sali Berisha s'ka ikur dhe në kohën më të keqe, më të zezë. Për Shqipëri nuk ka ikur. Së dyti, mbahet i arrestuar dhe izoluar, nëse mund të prishi prova. Po ç'a prova është do prishi Sali Berisha? Kur ai i thotë ja ku i ke prova dhe SPAK-u ja refuzon. Kur ka vajtur i është paraqitur SPAK-u dhe ato s'ka kanë qenë të gatshëm, janë kompleksuar madje nga prania e Sali Berishës. Pra kush është arsyeja përveç se politike që Sali Berisha mbahet i izoluar? Është urdhri i Edi Ramës që për fat të keq, në këtë proces të rësisht antikushtetues, ka përfshirë SPAK-un, i cili ka marrë një vendim për kufizimin e lirive të një deputeti, në shkelje të kushtetutës, pa autorizimin e parlamentit. Për fat të keq, ka përfshirë GJKK-un, e cila pranon një kërkesë të SPAK-ut pa marrë autorizimin e parlamentit, ka përfshirë parlamentin i cilin në mënyrë antikushtetuese ka ndjekur një procedurë që ja dha autorizimin pavarësisht se shkelej në çdo pikë, në çdo hap procedura, ka përfshirë dhe gjykatën kushtetuese, e cila nuk legjitimon 30 deputet për një kërkesë të tyre. E kuptoj. E pa parë ndonjëherë kjo. Dhe po e vazhdon me apelin e gjykatës të GJKK-s, e kështu me radhë. Janë të gjitha institucionet për fat të keq të kontrolluara politikisht. Rasti Berisha vërtetoi që të gjitha hallkat, të gjitha institucionet janë në një dorë. Janë në një dorë dhe të kontrolluara politikisht nga një person, Edi Rama, i cili ka frikë dhe të merrohet nga Sali Berisha. Nga që ka frikë, bashkimin e grupit, ka frikë leadershipin e Sali Berishës, ndaj përkërkon ta izoloj. Po nuk e izolon dot. Faleminderit zonja Vokshi që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të kthehemi pas pak, do të flasim për ngjarjen e rëndë që u zbulua sot në Tiranë, ku një 35 vjeçar me profesion ekonomist mbante për një kohë të gjatë të izoluar brenda mureve të shtëpisë nënën, gruan, vajzën. I dhunonte dhe i pengonte edhe të komunikonin përmes telefonit me të afërmit e tyre apo për të kërkuar qoftë edhe ndihmë. Ai sot është arrestuar. Përse ka ndodhur një ngjarje e tillë? Kthehemi pas pak e diskutojmë me një panel të zgjedhurish në studio.